Shi, shi, baba shi, mos na koshim me flori, ku tjetë e pa tjetë te curri i vjetër, ditë e madhe, ditë e zotit, po ditë e shtume, dita baxhanakit. Gëzo baxhanakun, që e pa që dreza po ishte për njerë për baxhanakun, ose 9 euro, 9 copa dhe druni falas. Domethënë, baxhanakit është llapaise, ose majne bruda. Po thonë, 9 euro gajbe, 1 euro paqeta e drezës. Portokall, i gjithus, me livore, mulla, hajdare, vetëm për 1 euro, shabolla. Yes, please. Bananas dollës Osman Fejzos, qëre, dollës, banana ma mira, dollës, ku tjetër pa tjetër, të Osmani i vjetër. Katër tuba një euro dhe lastik falas. Porini, ose preshi një euro gjysmë metra, spanaki. Spanaki o lirë, po pite kush e bo? Ai që ka babën e fort han pite. Ku na e ka dek baba s'ka pite. Do më një euro kilja, po haki do është najt. Ata që kanë bo pitën, ka shku në Gjermani ose në Zvicër. S'ka kush se bën mo. Mirë se ka ikë i pitës. Ecim përpara në përllëqet e para. Limonës, veza, pasuli. Koha pasulit, koha vron. Dy gjys është pa mish, pasuli 4 euro kjo me mish. Është me 3 kërsima, kjo është me 2 kërsima. Vezë, 3 gjys, qepa, 1 euro, 2 kila. Dhe më falas. Qepos, Kosovës. Qepos, Gërbeshës, Papaganos. Do më, qepa është kena kep 6 euro, kemi kep 7 euro, 10 kila. Mrejshën, mund të merrni te Zeni Komerc, te firma Zeni Komerc, mund të gjeni Gjakov në Zërze, në krajën e djathtë ose në krajën e mas. Po tjetër, pa tjetër, të një shteti i vjetër. Tu nga curri me zemër, firma Zeni Komerc, edhe që të zoja. 10 kila, 3 euro, mrejsha falës, kuptohet? 10 kila, 2 euro. Ku tjetër, pa tjetër, te curri i vjetër. Heci përpara, edhe herë në përllëqin e para. Sallata mallata, me këmbët e gjata, është e bukur si i banë e gjata. Vetëm para 50 cent ose 5 cent, do më, pa ufull, pa vaj, kupto. Qepa, brokoli, kumpiri, kumpiri është me tushus. Ta kumpira ko djani, dhe me qirë, sen shtrajnë. Ana astanosi, pjekni, rrush për shtatzëna, kiwi me lesh, avokado, spesa djeks, mango, sis patate, dardha sharaprene, kungullesh. Kungullesh zeshkane dhe kungullesh bjondine. Molla VIP, molla për rastet Roma këtu e, do thonë VIP, ata i hajnë ta Dafina Zeqiri, majnë pjesë, Shkurte Feza, Shëjti Veluli dhe Mota Mustafa. Ku tjetër pa tjetër, te curri vjetër. Ditë e madhe, ditë e zotit, po ditë e shtume, ditë e bereqetit, pak vron, po ka bo zoti vjetër. Me këmish me hoke hoke, se të hoket më të mëdha. Ku tjetër pa tjetër, te curri vjetër. Mos harroni, Gërbaqar, curri i do me zemër. Gërbaqar e infuzioni Kosovës. Rrnofshin Gërbaqar. Pa ta s'kemi. Qys, I love you, curri me zemër. Qys.